ceremoni solemne është organizuar nga Bashkia e Tiranës për të përkujtuar 101 vjetorin e ngritjes së flamurit në kryeqytetin shqiptar. Në fjalën e rastit të mbajtur në këtë ceremoni, kryebashkiaku Basha vlerësoi kontributin e dhënë nga patriotët Tiranës, që në ato vite të vështira kur vendosej pavarësia e vendit, bën realitet ëndrrën e vjetër të shqiptarëve. Edhe ky shi i madh që po bie në këtë ditë shënuar të historisë qytetit ton, nuk na pengoi të mblidhemi sërish sot këtu. Për të kujtuar një nga ditët më të rëndësishme në historinë e qytetit ton, që i paraprin ditës më të rëndësishme të shtetit modern shqiptar shpalljes pavarësisë. Këtu mblodhëm vjet me rastin e 100 vjetorit dhe sot mblidhemi këtu për të përkujtuar tashmë 101 vjet më parë, ditën kur Tirana ngriti flamurin dhe për të përkullur me nderim, respekt dhe krenari qytetare dhe kombëtare për firmtarët e aktit ngritjes flamurit në Tiranë, Refik Toptani, Abdullah Gjinali, Gjelal Toptani, Suleman Kadiu, Sheh Ahmed Pazari, Isuf Aqif Banka, Myderis Hysen Sheri, Muslim Beshiri, Selim Petrela dhe Papa Nikola Papajani. Kryebashkiaku Basha nënvizoi se kryeqyteti vazhdon të ecë në tabanin atyre traditave të forta patriotike, të përcaktuara nga patriotët shqiptar.